Mevlan Shaba bën statusin e fort për fëmijët që duhet t'i mbrojmë dhe bën thirrje që të shkojnë. Ja ku, mos i prekni fëmijët, stop abuzimit të fëmijëve, drejtësi për fëmijët. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në datë 20 nëntor, tek sheshi bashkisë Durrës, ora 4, marshojnë për Mateon, me një qëri apo me një tullumbac me vete, për t'ia dërguar Mateos atje ku është, për t'i thënë që ikja e tij është një plagë madhe e shoqërisë sonë. Të gjithë janë sensibilizuar për vdekjen e Mateos, 8-vjeçarit kenfieri i cili u vra në mënyrë më makabre të mundshme. Të gjithë shpresojnë të bëhen bashkë për të vënë drejtësi në vend.